Sen havayı aşağıda versin. Halka var. Şey daha çok. Mineral abi. Yanlışım var. Kasa ne kadar abi? Bir kilo alabilir miyim? Benim abi? Bir kilo. Bir kilo? He. Përshëndetje të gjithëve, Lona Ferati nga Stambolli. Sot do të bëj video, me që të gjithë po flasim për koronavirusin. Do të bëj edhe unë video, duke marrë shkak më shumë nga emisioni i mbrëmshëm në opinion, ku ishte i ftuar Edi Rama. Po e ngjoja, po e nisha live në Facebook, në faqen e tij. Mas shumë pyetjeve, kur Bendi Ferziu i pyeti një pyetje në rast se Shqipëria, domthonë situata në Shqipëri përkeqësohet si pasojë e kësaj situate e këtij virusi, si do veprojë Shqipëria, ku do mbështetet, dhe Edi Rama tha që Turqin kanë vënë me kryeministrin, me presidentin turk, edhe shpresa të mëdha kanë në Turqia. Duke marrë shkak nga kjo, unë doja të bëja një video që të pak a shumë tuke lajë që jetoj une, Stambol, si është situata në Turqim me pak fjallë dhe në Stambol dhe në lajën tim. Sot është ditë e premte, po vjen një makinë të futet. Sot është ditë e premte, normalisht ditë e premte ka shumë lëvizje në Stambol, por sot qetësi, pa diskutim. Si paraqitet situata në Turqi? Turqia akoma nuk ka marrë masa shtrënguese siç ka marrë Shqipëria dhe shumë shtete tjera të Evropës. Është akoma një situatë e qetë, le të themi, por jo dhe shumë e qetë. E qetë është nga ana që s'ka njerëz, por nga ana e panikut, themi, ose nga ana e virusit, është akoma e qetë. Po dita ditës, si çdo vend tjetër, po përkeqësohet, le ta themi. Sot është dita premte, u bë një javë që Turqia filloi me të prekur të parë nga koronavirus. Dhe mërom, sipas ministrit të shëndetësisë, shifrat zyrtare janë ke 354 në Mosgaboj ditën. Unë do prej telefonin se moj pronarin telefon, siç e dim shumë vetëm botës, po panojmë dhe remote, çish e thon anglisht ose nga shtëpia online. Gjithsesi, situata në Turqi janë 354 të preku nga koronavirusi. Ministria Shëndetësisë Turke nuk e ka bërë me DNI, domethënë i ka marrë të shehura shifrat se ku janë pikërisht prekurit, në cilat zona të Turqisë, cilat qytete. Po sigurisht që Stambolli besoj se ka më tepër. Stambolli është, domethënë, në rast se kjo panik, kjo smundje përhapet më shumë, Stambolli është vendi më i rrezikshëm të tenin për nga masia që ka dhe popullsia që ka. Stambolli ka mbi 16 milion banorë që jetojnë për ditë. Plus, me gjithë të ashtirë bëshu për plus, atyre që janë pa regjistër që shkonë dhe mbi 10. Gjithsesi, si që zyrtarët turq flasin, Ministria Shëndetësisë, Presidenti dhe Ministrit Përkatëse, Turqia ka marrë masat para hyrjes kësaj epidemie ose pandemie, si të qoftë tash, duke qenë se komshinjt, shtetet fqinj, duke thunë e Irani, sidomos që është i treti për nga prekja më e madhe në botë tani për tani, Iraku e tjertë, ka marrë masa shpejt, dhe ka mëllë dhe kufit shpejt. Situata, se si të shkoj nuk e ti, për Turqia duke qenë se është i shtetë i fuqishëm, nga ana mjekësore besoj se Turqia është e përgatitur për situata normale. Turqia është i shtetë fuqishëm nga ana mjekësisë, po dhe në për këtë rast besoj se Turqia nuk do të vujë ose nuk do të kaloj situata që është për kalon Irani, shumë shtetë tjera apo dhe Italia. Dhe mërom, Ministri Shëndetësisë dha disa statistika
Ndërkohë që në Europë shumë shtete për 100,000 banorë kishin duke filluar nga Italia 33, e Gjermania 20, ku dëgjon si më mend shifrat. Turqia kishte për 100,000 banorë kishte 43 për raste urgjente reanimacioni e ku ta themon na. Gjithsesi, si kalon dita e premte sot Stamboll? Tukë Lagjaim ka një pazar, pazar përgjithsi bëhet për për futa perime ka dhe veshje sene. Unë duke nisur që këtu doja të hecje. Duke hecur, këtu është shtëpia ime të ndërtesa mrapa. Unë jetoj në Bajram Pasha. Si ta themi, një lander i lagje në mes Stambollit, ose një qendër, ku dëgjoj unë. Po është në mes Stambollit, ashtu le ta themi. Këtu ka shumë shqiptar. Gjithsesi, shohim që shumë njerëz kanë vënë maska, kanë vënë darashka. Pazari, edhe pse është herët, nuk është mbi popullor shumë. Unë do kaloj në pazari, për të shkuar në market, pastaj më vonë do vidhem pazar, si që shihni. Perime. Këtu ishte dhënë urdhër që do shitëshin vetëm futa perime dhe jo tekstile e tjera me radhë. Por unë shoh që ka dhe tekstile. Do në pazari është një ditë normale. Është dhënë urdhër që këto shitësit të venë maska dhe dorashka. Dorashka me sa duket i kanë vënë, por maska jo të gjithë nuk kanë. Besoj se dhe task force. Besoj se deli çik më vonë dhe bën kontrollin e saj. Pra, kshu është pazari këtu në Turqi. Edhe këtë matan. Ndërkohë që ecim drejt marketit. Si që thash, Turqia nuk ka marrë masa shtrënguese për ndalimin e popullit. Thjesht vetëm e ndërgjegjësim të popullit, të më thonë lutet qeveria dhe institucionet përkase shëndetësore, njerës me famë dhe që ndikojnë popullat. Lutet njerëzve që të qëndrojnë për shtëpitë e tyre, në rast se nuk kanë punë për jashtë, më thonë, përsa kohë që nuk janë të detyruar të dalin jashtë. Sidomos moshën e thyrë. E këshillojmë shumë që mos dalin nga shtëpia. Por moshat e thyra, qeveria ka marrë masa që nësër shërbimesh, ose po të gjitha, t'ja kryj qeveria, do më thonë, institucionet përkatëse, bashkia, këtë gjemë, qëna sociale që janë ndërës. Dhe një kohësisht ka njoftur dhe njërzit që në rastin tim, unë e ke palatin ime, kam zotin shpis që është i moshur, për kam dhe komshi e tjetër, komshi, më thonë, bure, gruja, ata janë pleq. Më ka vënë ndjenjë dhe poplën që të kemi kujdes për të moshurët. Në rast se ta ka nevojë për një, t'inimojmë, t'i kryjmë shpenzimin dhe marketeve tjera. Dhe këtu është tip qëndre, ka taksi, ka një është televizi. Nuk është se është bosh, po nuk është se ka dhe një kalabalik të masë. Shof njoj që për një dit tabelë aty. E kam mjull aktivitetin e këti. E një kohë shkutër. Shof pleshtë. Pleshtë nuk rinë pleshtë dhe fmitë janë një loj, nuk rinë do të mjullën shpi. Kam dalur disa. Këtu është dhe parku që unë sjellë fmitë e mi. Në park shof që nuk ka asë një fmi. Jam punojësit e bashkisë. Parku, lojrat. Dhe janë disa të moshuar. Kjo është situata. Pra një farë mënyre nuk ndihet shumë. Jo se nuk ndihet fare, po në kërheza rrugës nuk ndihet se është situata përkeqësuar. Njëkohësisht edhe këtu kemi dhe një ekran mrapa që bashkia demonstron. Një bashkia dhe bashkia Bajram Pasha që demonstron regula për higjenën, ka të mëllë regula të famshme. Përsa i përket marketeve, kur dolin ato rastet e para në Turqi, si gjithë botën dhe këtu u turrën në për markete, dhe në përgjithsi, markete janë kosëmun makaronet dhe
letrat e higjienike, letrat e durve. Këto janë ato rajone që janë konsumuar më shumë. Unë nuk e di. Filmoj dot apo jo bëra në market, por do hyt marr nevojat që kam. Kafe, ku dëgjon çam ka shkruar nusje. Gruaja, edhe pastaj qose do ke mundsi ta hap filmin e diçka, po qose më thon në gjë mbosa sa hap dot. Gjithsesi, kur dal në marketi do hap prap. Kështu situata për të që ka njës, ka gogja njës jashtë televizim. Ca ndoshtë të nga tim fare, po ca da ka marrë masat. Ky është marketi, bimi famshëm, ta që i dohim market. Situata në market është komplet e qëtë. Marketi plot. Që një makaronë është të drejqik, po prafë s'ka problem. Dhe kështu ka që ka mësit të hapë telefonin këtu. Gjoj për jashtë. Dërko që kemi dalë në marketin, ta që do vend majmë qumësh. Qumësh të freskët. Më thonjë një zetë se saj freskët është. Nuk e dim, po thonjë që e milet për dit. Kuptoj diçka që këto taksit si nga parë nga ka që të parkura në këto rarë. Dhe njëzës levizim me taksi. Dhe që... Oh, furnizimi i dyqaneve vazhdon. Vazhdon mirë. Moram dhe qumshin e freskët. Qumshin e ka futur, është në bidon, pa e ka futur në qese. Qeveria ka dhënë një lloj urdhri për mbylljen e këtyre bizneseve. Kafene, sene, gjona. Po këto që janë restorante hapur janë. Sa e kanë nuk me dëshirë në tyre. Se e kanë frikë. Po atë që ditë një. Por... Më besoj se krasime shtetë tjera dhe Europës. Turqia do e kaloj me letë. Me letë. Jo me letë, po. Populli turk drejt i ku është popull që nuk gjon. Fare. Po pjesë tjetër e popullit pastaj është që i bindën urdhrave. Ajo pjesa që thyn është shumë e pak, besoj. Nga eksperienca ime në Turqi. Ka qetësi. Ka... Nuk ka zhurmë. Stambol, e? Kjo është një lloj rrugë që ditët normale ka shumë njerëz. Te kjo rruga këtu, në dy anët ka dyqane tekstilesh. Dhe shumë njëta për gra. Për shohin që s'ka. Në këtu kemi dyqan të Müller. Dhe në anë afrobalë kemi dyqan të Müller. E ja dhe kemi dyqan tjetër Müller. E kështu situatë. Ta që do hymë dhe jemë pazarë. Për të marë ato që nga ka kërku nusje. Shpi. Peshk, peshk. Nuk ka vënë maskë. Nuk ka vënë asë dërashkë. Limoni. I ka qatë zorën. I ka ngritë të shmimin e limonit. Në gjithë se limoni ka qenë shtajnë, më të ashtë në këtë e kamë, vajtë e që më tërpër. Nëjse. Kjo pazari. Kalabalik. Në këtë shohin të gotë të rije që kamë vëllën maska dhe dorashka. Mora dhe unë atë jenë market të dorashka. Dhe shohin dëshin. Paka shumë kjo situatë ndërqi. Unë bëjt gjithë thire shqiptare që kujdes sigurisht të bëjmë, po panik mos bëjmë shumë se viruse ka vazhdimisht. Pa vashqe se këte konsiderojnë si virus të frikshëm, po viruse ka vazhdimisht, smunje ka vazhdimisht,
Po dhe një ajo që të bëjmë është kujdesi, po kujdesi jo edhe me kësë rrave, kujdesi një të bëjmë vazhdimisht. Së të jetë e përdiqme, të konsumi, të higjena, të respektimin regullave të venit, lokalitetit, shtetit ku jetojmë. Këta janë elementare, një gjohë bazë, që du t'i bëjmë. Në jo se erë një epidemi, një pandemi, edhe vëhet kemi kujdes. Kujdesi nuk filloj me pandemin. Kujdesi ka qenë është dhe jetë. Për ata që s'kam pas kujdes, duhet t'ishin kujdesin, duhet t'jende, duhet vazhdojnë t'jende kujdesin. Tu, si pas opinionit tim pavarësiste, qeverit të ndryshme të botët, dhe mëndën, e kanë exageru, të mund të them, e kanë bëjë që këtë madhe, e fanë luft, luft botërore, bë. Dhe luft botërore, së mund të thërë se ka shumë njerëz që vdesin për ditë. Dhe shifrat e këtij virusit janë shumë të vogla nga ato humbje jetësh që ne kemi vazhdimisht. Edhe sikur qeverit me kujdese të tilla, edhe ato shumë jetë që kanë humbur, mund të ishin shpëtuar. Pa të them që domethënë e rrezikshme është pandemia, por shtetet e kanë zmadhur shumë, duke e krahasuar me një lloj lufte, që kjo ndikon shumë në frikësimin, në panikun e popujve. Dhe i gjatë funit, me rastin e kësaj epidemie, unë kam arritë kuptoj diçka që nuk ka popuj të vendet zhvillurave, apo të vendet që janë në zhvillim, apo të vendet të prapambetrave. Me daljen e këtyre të infekturve, në çdo shtet, popullatat e shtetet përkatëse, Australi, Gjermani, Amerikë, Turqi, me gjithë Turqinë së mundi them se është haqë keqë, por Turqia ka që ka gjohet këshia, për punë në këtyre marketeve nuk usullë haqkej sa që janë sësilur shumë shtete. Mëja, tur marketeve, një loj, si ta themi, një loj egersire që kush mund të marrë më shumë. Nuk është kjo. Mënë, nevojat, edhe pse bota është e populushme, po nevoja për konsum, ose prodhimi për nevojat e konsumit është me matë se vetë konsumit. Më ka stogje, ka intensitet prodhimi, kështu që t'jeni të qetë. Edhe kjo virus, pandemi, epidemi, si do qofta këtë termin, beso si do kalë shumë shpejt, dhe për çdo lloj rasti që Shqipëria mund gjinët në kurset vështira, unë beso që Turqia dhe bëjë pa mundërn, dhe nuk dhe lejë në asë një mënyrë Shqipërin që të vuaj, në thonjë, zaj që unë rojë që jo Shqipëria pa asë një vend i botës mos të vuaj, por që Turqia ka bërë dhe do bëjë për Shqipërin. Edhe pse nuk ka pëlqen një pjesë e popullit Shqipërin, nuk pëlqen që ne themi që Turqia në ka një mur, pëlqen më shumë atë që thoi Italia apo Greqia, po dhe ato ka një mur, po Turqia është, si thush, e betur për Shqipërin. Edhe kjo nuk fillon me këtë lloj rasti, po ka qenë që shpejt, që në kohë të otomanizmit, edhe gjatë kohës komunizmit që ne nuk e dim, edhe gjatë kohës pluralizmit demokratisht, dhe e ndi dhe sotme që flasim. Unë një ujuroj jetë shëndechme, pa virus, dhe shpeso që situata që është kryuat kolloj sa më shpejt. Gjithë mjetë, për çdo lloj pyetje mbi Turqinë, shkruani koment dhe unë thej përgjigje.